Policia e Shkodrës ende nuk ka një person të ndaluar për shpërthimin e telekomanduar me tretor të së shtunës, që la tetë të plagosur me së cilve tre në gjendje të rëndë. Deri më tani në komisariatin e policisë janë shoqëruar vetëm dëshmitarë në vend ngjarje, të cilët janë marrë në pyetje mbi momentin e shpërthimit, por të gjithë më pas janë lënë të lirë, pasi nuk rezultonin në listën e të dyshuarve. Ajo që për policinë e Shkodrës pritet të jetë ndihma më e madhe në zbardhjen e ngjarjes dhe identifikimin e autorëve, janë pamjet e sigurisë të disa objekteve për rreth godinës ku ndodhi shpërthimi. Ekspertët po bëjnë kyerjen e imtësishme të tyre, ndërsa paralelisht po verifikojnë të gjitha telefonatat e bërë në të zonë në orarin që përkon në shpërthimin. Tabulatët mund të jenë ndihmë shtesë, pasi shpërthimi telekomanduar mund të ketë ardhur nga një numër i regjistruar, edhe pse ekziston rreziku që mund të jetë i vjedhur ose i blerë në treg nazi. Për të mbështetur hetimin, prej ditës së shtunë në Shkodër, u vendos një grup i specializuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, ndërsa në mbrëmje qëndroi edhe drejtori i komanduar Rebani Jaupaj. Mësohet se ai gjatë takimit me krerat lokal të Shkodrës ka dhënë porosi të prera për ta hetuar në detaje ngjarjen e për të vënë para përgjegjësisë autorit, duke qenë se kemi të bëjmë me një akt kriminal i cili mund të kishte rezultuar me pasoja shumë herë më të rënda. Dyshimet e para të policisë e ku është përqendruar hetimi kryesor kanë të bëjnë me të plagosurin Lulzim Kulli, një person i skeduar më herët nga uniformat blu. 42 vjeçari dyshohet se ka qenë objektiv i atentatit, bëjnë me dije burimet policore. Ai aktualisht ndodhet në gjendje të rëndë në spitalin e traumës në Tiranë, ku po merr mjekim të specializuar. Të plagosurit e tjerë që ishin në spitalin e Shkodrës kanë lënë këto mjedise pasi plagët e marra kanë qenë të lehta. Ndërkohë në zonën ku ndodhi atentati, të dielën situata ka ndryshuar dhe ka nisur rikthimi normalitetit, ndonse fryma e frikës është ende prezente.